Zbulohet djali me të cilin Lediana u kap në makinë, ja kush është ai. Lediana u rikthye sërish në qendër të vëmendjes. Një fotografi e saj në makinë me një mashkull misterioz, publikuar nga portalet kosovare, bëri xhiron mediatike. U tha se pamjet janë shkrepur në një karburant në Mitrovicë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por kush është mashkulli në fjalë dhe çfarë lidh atë me Ledianën? Personi në fjalë është një mik i saj, me origjinë nga Turqia dhe quhet Onur, dhe me profesion është paruker. Së fundmi, Onuri, me të cilin Lediana bashkëpunon sa i përket imazhit të saj në Tiranë, është në përgatitje të hapjes së sallonit më të ri të bukurisë në Mitrovicë, ku Lediana si imazh do të jetë e ftuar për hapje. Mesdyshes nuk ka asgjë më shumë e as më pak, vetëm se një miqësi dhe bashkëpunim profesional. Mister mbetet nëse Lediana është në një lidhje të re apo jo. Mirë po, sa i përket Onurit, nuk ka asgjë të fshehtë e as të pasqaruar nga ajo deri tani.